Edvin Kullurin e kam në këto momente, është bashkuar me mua në studio. Edvin, faleminderit kënaqësi që të kam si gjithmonë edhe në studio. Dua ta filloj ndryshe diskutimin, një reagim që vjen nga një pjesë e Partive Popullore Europiane, më konkretisht CDU-ja Gjermane, ku me një gjuhë të qartë, po e citoj gjithmonë që të jem korrekte, ka konsideruar Berishën si fajtor për frymëzimin e dhunës dhe thotë se duhet të ishte në burg, pra qartazi dënon protestën e kaluar formën, jo qëllimin. Besoj ka folur vetë zoti Kishbam, ka qenë një mik shumë i mirë i PD-s. Unë jo dhe personalisht e kam takuar në më shumë se një rast. CDU-ja ka qenë një nga partnerët kryesor të Partisë Demokratike të Shqipërisë në PPE. Zoti Kishbam ka qenë kryetari i Komitetit të Integrimit në çështje europiane në Bundestagun Gjerman. Politikan me një karierë të gjatë, një njeri me ndikim shumë të fortë Angela Merkel, dhe tani besoj te leadershipi i CDU-s. Njëri që njeh shumë mirë rajonin, në njeh shumë mirë Ballkanin, në njeh shumë mirë Shqipërinë. Ka qenë një nga personat që ka facilituar edhe në kohën e Çadrës, marrveshjen, ose e mbani mend, në 2017, nga ata njerëz që ka treguar një dashamirësi të madhe për opozitën shqiptare dhe për djathtën në Shqipëri. Do të falni se kam qenë në gjendje gripale. S'ka problem. Shiko Arber, ushit para se kaloj edhe ti, ushit zoti Kishbaun apo është gabim sjellja e opozitës? Se një tezë që po shikoja edhe online është që ndoshta mund të jetë blerë edhe zoti Kishbaun. E ka blerë dhe atë. Tani dëgjoj, kjo është një nga retorikat që kam. Tani shpreha kur het një butallaj gurën lumë është e njohur, tash ne nuk do shkojmë mbas gurit që hedhin këta. Unë besoj që jo, dua analizën tënde me qenë se një personalisht. Analiza ime është krejt tjetër. Kjo është një rrugë e shkelur në 11 vjet disa herë, në 2017 me Çadrën, në 2019 me djegjen e mandateve, protestat me bojkotin e zgjedhjeve lokale në Korrik, jo më larg se 4 muaj më parë than o sot o kur, e mbani mend. Dhe nuk ndodhi asgjë. Për sot than që do jetë data 8 tetor, do jetë një ditë më e mirë për Shqipërinë. Sot në mëngjes nuk ka ndodhur asgjë ndryshe nga çka qen dje. Do janë të gjitha artifice, të cilat shpjegojnë vetëm një gjë, krizën e rëndë në cilën është PD-ja. Do të kemi parasysh një gjë që kur një parti politike ka mbështetje masive popullore, nuk shkon tek molotovët, po tregon numra. Tregon masivitet në pjesëmarrje. Protesta deshën një pjesëmarrje, po themi, fare mediokër, sepse Partia Demokratike ka që nga vitë 2017 që vetëm rrudhet. Tërsisht për fajin e saj, ne do të kemi parasysh një gjë, majoranca do bëjë çdo përpjekje për të fituar zgjedhjet. Siç do t'i bëjë opozita. Çështja është që opozita këtu nuk bën përpjekje për të fituar zgjedhjet. Po pse u bën protesta dje pati nervë. Opozita bën përpjekje vetëm për të ruajtur leadershipin e saj. Kaq. Për të ruajtur atë grup deputetësh, për të mbajtur një vend pune për vete, bërtasin u lurasin gjithmonë më shumë vetëm që të bie në sy doktorit, sepse ju e pat çfarë bën me listat e mbyllura. Në qoftë se këta do donin që suvereniteti popullor të shprehej me votë në zgjedhjet e ardhshme, ta kërkonin listat hapura, apo jo. Nëse këta do ishin serioz në luftën kundër, po themi, korrupsionit, ta nuk do bënin marrëveshje amnistie me partinë